Përshëndetje, quhem Aykuna Turhani dhe kam qenë së fundi pjesë aktive e forumeve të organizuara nga INAK. Këto forume jo vetëm të informojnë për këto lloj formash, por edhe të ndërgjegjësojnë se si ti parandalosh ato, si ti identifikosh ato. Prandaj janë shumë të nevojshme për ne të rinj sot, sepse ne jemi target grupi më i madh ndaj kësaj dhune, po ne mund të bëhemi arma më e fortë e ndryshimit. Ne mund të ndryshojmë mentalitetin sot për një të ardhme më të mirë dhe për një shoqëri më të mirë. Të qenurit i sigurt online është biom i mirëqenie sociale. Unë quhem Benar Muzhina, nxënës i vitit të parë i gjimnazit Konstantin Kristoforidi. Në jetën e përditshme jemi hasur shpesh me kërcënimet mbi bazën e dhunës gjinore, raciale, bulliste, kibernetike. Si pjesë e organizatës INAK, jemi duke shpërndarë ndërgjegjësimin mbi këtë fenomen aq sa të përhapur, por edhe tepër të ndjeshëm. Le ta bëjmë mjedisin social një vend më të mirë ku gjithkush ndihet i sigurt. Përshëndetje, unë jam Ina Leraku nga Gjimnazi Halit Buzeshta Prenjas dhe pjesëmarrja ime në takimet informuese kundër dhunës me bazë gjinore ishte një përvojë shumë e vlefshme. Më pëlqeu fakti se nuk ishim vetëm dëgjues, por u përfshim aktivisht nëpërmjet diskutimeve, interpretimeve dhe artit. Përmes vizatimeve, pikturave dhe ndarjes së përvojave, arritëm të përcjellin mesazhe të forta sensibilizuese. Madje, besoj se kur të rinjt bashkëpunojnë më shumë, dëgjojnë eksperiencat e njëri tjetrit, ata janë të aftë ta mbështesin dhe ta ndihmojnë njëri tjetrin në mënyrë reale. Këto takime na treguan se ndryshimi fillon nga ne. Përshëndetje, unë jam Loris Jose. Sot do flasim për një temë shumë të rëndësishme në jetën tonë të përditshme. Do flasim për barazinë gjinore. Ne si të rinj kemi një rol shumë të rëndësishëm. Ne duhet të refuzojmë paragjykimet dhe të mbështesim barazinë. Ne si djem kemi një rol edhe më të rëndësishëm. Ne duhet të tregojmë respekt, të mbështesim vajzat dhe gratë dhe të mos heshim kursojmë padrejti. Barazia gjinore nuk është vetëm një term që e hasim shpesh nëpër libra apo që shkruar vetëm në ligje, por është një realitet të cilin ne i sjellim vetëm nga veprimet tona. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Nuva Kocoli dhe jam nxënësja e klasës së 11B në Gjimnazin Ibrahim Musa Librash. Unë kam marrë pjesë në takimet që kemi folur më së shumti për temën e barazisë gjinore. Unë në këto takime kam biseduar me shumë bashkëmoshatarë të mi, kemi ndarë eksperiencat tona, mendimet tona dhe kemi mësuar shumë gjëra të reja. Përshëndetje, unë jam Joel Ruçi dhe jam nxënës në Gjimnazin Sami Frashir Beq. Dhe eksperienca ime dhe pjesëmarrja ime në aktiviteti kundra dhunës me bazë gjinore ishte një eksperiencë vërtet shumë e bukur. Aty ne mësuam që dhuna me bazë gjinore është një diskriminim shumë i madh që është në ditët e sotme dhe ka qenë edhe më parë. Dhe ne mësuam shumë, ka që ne morëm pjesë në debate, në diskutime dhe dha mendimet tona aty. Dhe mësuam që ndryshimi do së pari me ne dhe pastaj me të tjerët. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Viktoria Bahushi. Kur mora pjesë për herë të parë në takimet informuese kundër dhunës me bazë gjinore, mendova që do të ishte thjesht një aktivitet normal si shumë të tjerë. Por jo, në të vërtet, ishte një nga eksperiencat që më preku realisht shumë. Nga këto takime, kuptova që dhuna nuk është gjithmonë fizike, dhe që nuk lë gjithmonë shenja trupore, por lë shenja në zemër dhe në mendje. Kjo ishte ajo që më preku më shumë. Të kuptoja se sa e rëndësishme është të mos paragjykojmë askënd, dhe që të jemi më të kujdesshëm ndaj fjalëve dhe sjelljeve tona.